Detoria vendore e policisë Elbasan. Bazuar në punë hetimore dhe informacioneve të marra në rrugë operative. Ka referuar materialet pranë prokurorisë së vetë gjyqësore Elbasan, e cila ka regjistruar procedimin penal për veprat penale trafikimi narkotikëve, dhe korrupsioni aktive pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Në kuadër të këtij procedimi, në drejtimin e prokurorisë së vetë gjyqësore Elbasan, u mundësua grumbullimi provave dhe dokumentimi i implikimit në vepra penale me veprime aktive 28 shtetasve. Kjo punë për bashkët e timore është bërë dhe me shërbimin e kontrollit të brendshëm të burgjeve në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Në këtë kuadër, u organizua dhe finalizua operacioni policor i koduar Trinom, si rezultatit të cilit u bë ekzekutimi i masave sigurisë arrest në burg për shtetasit. Hysnin Dreu, 50 vjeç, banues në Tiranë me detyrë shefi paraburgimit të Elbasan, i dyshuar për veprat penale korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Gazmir Meta, 52 vjeç, banues në Elbasan, me detyrë grup sigurie në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar për veprat penale korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, kryer bashkëpunim dhe futja ose mbajtje e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Elvis Gjoqi, 46 vjeç, banues në Elbasan, me detyrë kontrollor në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar për kryerjen e veprës penale shpërdorimi detyrës. Gentian Gjata, 48 vjeç, banues në Elbasan, pronari një biznesi brenda institucionit paraburgimit Elbasan, i dyshuar për kryerjen e veprës penale ushtrimi ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer bashkëpunim. Gentian Mino, 45 vjeç, banues në Elbasan, i cili është ndaluar për veprën penale është ndaluar në institucionin e paraburgimit të Elbasan, i dyshuar në procedimin penal konkret për veprën penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Dardan Xhahysa, 24 vjeç, banues në Kavaj, i dyshuar për veprën penale ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryen bashkëpunim. Mikel Gjella, 30 vjeç, banues në Tiranë, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar në procedimin penal konkret për veprën penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Klevis Deliaj, 27 vjeç, banues në Vlorë, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar në procedimin penal konkret për korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Genci Xhahysa, 41 vjeç, banues Kavaj, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar për procedimin penal konkret për vepër penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer bashkëpunim. Ervin Velia, 32 vjeç, banues Kavaj, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e paraburgimit Elbasan, i dyshuar në procedimin penal konkret për veprën penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer bashkëpunim. Rigers Mirha, 23 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për veprë penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, e kryen bashkëpunim. Kastriot Gjella, 54 vjeç, banues Tiranë, i dyshuar për veprë penale ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryen bashkëpunim. Enver Kasneci, 48 vjeç, banues në Elbasan, i dyshuar për veprë penale ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryen bashkëpunim. Janë caktuar gjithashtu masat e sigurisë arrest shtëpie për shtetasit. Lë Gjata, banuese në Elbasan, e dyshuar për veprë penale ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer bashkëpunim, dhe F. Sula, banuese në Durrës, e dyshuar për veprën penale ushtrimi ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer bashkëpunim. Gjithashtu në vijim të hetimeve të kryera, janë grumbulluar prova që dokumentojnë se janë të implikuar dhe 13 shtetas të tjerë për cilët janë caktuar masat e sigurisë arrest në burg. Konkretisht, Aleksandr Lanaj, 31 vjeç, banues në Vlorë, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e paraburgimit Jordan Misja numër 313 Tiranë,
në regjimin e posaçëm 41 bis, i dyshuar procedimin penal konkret për vepra penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin. Delin Hajdari, 31 vjeç, banues në Vlorë, i cili është ndaluar gjithashtu për veprën penale për një vepër tjetër penale institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar për vepër penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin. Leo Osmani, 28 vjeç, banues Vlorë, i dënuar më parë, i cili është ndaluar për tjetër vepër penale institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar për kryerjen e veprave penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin. Gazmir Braka, 50 vjeç, banues në Vlorë, i dënuar më parë, i cili është po ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Peqin, i dyshuar për kryerjen e veprës penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Aleksandër Sinanaj, 35 vjeç, banues në Vlorë, i dënuar më parë, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Peqin, i dyshuar për kryerjen e veprës penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Arben Grori, 51 vjeç, banues Tiranë, i dënuar më parë, i cili është ndaluar për vepër tjetër penale në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Peqin, i dyshuar për kryerjen e veprës penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Aleksandra Alibashi, 31 vjeç, banues në Vlorë, i dyshuar për kryerjen e veprës penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin. Ilija Beshello, 42 vjeç, banues Pogradec, ish punonjës në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar për kryerjen e veprave penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe korrupsion pasiv të personave që kryen funksione publike. Veli Bici, 61 vjeç, banues Peqin, me detyrë punonjës policie në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale Peqin, i dyshuar se ka konsumuar vepër penale shpërdorim detyre. Robert Dedaj, 62 vjeç, banues Tiranë, ish punonjës policie, aktualisht i vetpunësuar si detektiv privat, i dyshuar se ka konsumuar veprën penale shpërdorim detyre. Olgert Muçka, 38 vjeç, banues në Devoll, me detyrë punonjës policie në institucionin e ekzekutimeve të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar se ka konsumuar veprën penale shpërdorimi detyrës. Artan Dulilari, 55 vjeç, banues në Maliq, me detyrë punonjës policie në institucionin e ekzekutimeve të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar se ka konsumuar veprën penale shpërdorimi detyrës. Metk Nurçelli, 39 vjeç, banues në Korç, me detyrë punonjës policie në institucionin e ekzekutimeve të vendimeve penale Drenov Korç, i dyshuar se ka konsumuar veprën penale shpërdorim detyre. Gjatë kryerjes së veprimeve hetimore e procedurale dhe ekzekutimit të vendimeve të gjykatës për masat e sigurisë për personat e implikuar në vepra të ndryshme penale, ja sekuestruar me cilësinë e provës materiale 4 milion lekë të rinj, një pistolet tip Glock, si dhe sende të tjera të cilat i shërbejnë hetimit. Këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me punojësit e sistemit burgjeve, merrnin dhe transmetonin porosi, të cilat cënojnë rënd sigurinë e burgjeve, por dhe sigurinë kombëtare, si dhe në disa raste furnizonin me lënë narkotike dhe sende tjera të ndaluara të dënuarit apo të paraburgosurit. Gjithashtu këta shtetas cënonin rënd rregullën e brendshme të funksionimit të institucionit të burgjeve. Të gjitha këto veprime kryeshin kundrejt përfitimeve duke shpërdoruar detyrën apo me anë të ushtrimit të dikimit palishëm ndaj zyrtarëve që ushtrojnë funksione publike. Hetimet janë në proces dhe pohetohet në lidhje me impaktin e tyre në procedime apo ngjarje të tjera pa autor. Bashkëpunimi institucional, shkëmbimi informacionit dhe hetimet proaktive në veçanti do të jenë edhe në të ardhmen. Kryefjala e përbashkët e policisë dhe agjensive ligjbatuese me qëllim goditjen e veprimtarëve kriminale, parandalimin e krimeve të rënda, hetimin e grumbullimin e provave për ngjarjet e vjetra pa autor
si misioni kryesor i këtyre institucioneve për sigurimin e qetësisë publike në jurisdiksionin e qarkut Elbasan. Sfida jon është besueshmëria e publikut. Jemi njerëz të drejtës publike. Ne vijim edhe me mesazhin të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtuar qytetarëve për mbështetje bashkëpunim, konsiderojmë dhe japim rëndësi komunikimit dhe marrëdhënies së sinqertë me publikun, si element i kyç për realizimin e misionit të policisë së shtetit. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje, prokurorët cilët kanë kryer hetimin dhe kanë orientuar policinë për hapat e mëtejshëm të hetimit, mund të japin përgjigje pyetjeve tuaja. Faleminderit. Sa kohë ka që veton ky grup ose ky ndarje? Ju faleminderit për pjesëmarrjen. Në fakt, në këtë rast janë bashkuar në një procedim të vetëm disa procedime penale, të cilat janë hetuar për një periudhë gati 6 mujore. Hetimi është zhvilluar me metoda speciale të hetimit, pra janë zhvilluar dhe hetime proaktive, të cilat kanë çuar në këtë konkluzion të, që ne konsiderojmë të rëndësishëm, sepse ka të bëjë me sigurinë në sistemin e burgjeve, sistemin penitenciar, siguria e cila është jo vetëm tërësisht dhe totalisht e nevojshme për vetë funksionimin e këtyre institucioneve, por ka një rëndësi të veçantë edhe në lidhje me ngjarje të tjera, pra duke goditur në këtë mënyrë ne parandalojmë, besojmë se parandalojmë dhe ngjarje të tjera të rënda kriminale. Lidhje me pyetjen tuaj. Konsiderohet një operacion i mbyllur nga ana juaj apo pritet të ketë zhvillime në vijim emra të tjerë ndoshta të epiketuar? Po, ashtu si kundër bëri me dije dhe drejtori i policisë vendore, ky procedim penal absolutisht është në fazën e hetimeve paraprake, dhe duke që në këtë fazë mund të kemi edhe zhvillime të tjera. Ne kemi përmbyllur vetëm një etapë të këtij procedimi penal me arrestimet e djeshme. Sot janë si nisin hetimi, cilat ishin indicet e para? U dyshoni se punonësit e policisë merrnin rishfet? Po, hetimin, siç e bëri me dije edhe në raportin drejtori i policisë vendore, ka ardhur mbi bazën e referimit nga drejtoria e përgjithshme, nga drejtoria e shërbimit kontrollit brendshëm të burgjeve dhe drejtoria vendore e policisë Elbasan. Pra është një koordinim i tre institucioneve që mbi bazën e cilës ne e zhvilluam këtë procedim dhe arritëm në këtë konkluzion. Pra janë referime dhe informacione të këtyre institucioneve. Përpjekje operacioni do të ketë hetime për zyrtar për korrupsion për abuzime. Brenda, po. Përpjekje ndoshta një fazë tjetër hetimi, ose një procedurë tjetër hetimi. Brenda kompetencës që na jep ligji, duke qenë duke pasur parasysh që një pjesë e kompetencës i përket dhe strukturës posaçme antikorrupsion, SPAK, ne jemi duke zhvilluar hetime në fushën e abuzimit me detyrën edhe për sektor të tjerë të administratës publike, nivel vendor pa tjetër, për cilën besoj do të kemi rezultate që do e bëjmë e dje sigurisht në e moment tjetër. Presim arestimin e tjerë? Po nuk duhet të presim, vazhdojmë hetimet, kemi çështje në hetim. Faleminderit. Faleminderit.